Hoxhë, në orën ja filloj shkollën deri në 6, nuk dal për shkollës, s'muj me fal drekën që është me jabon. Fillimisht, duhesh me këshur takvimin, në 12 e 40 hynë dreka, nëse mund është me falën këtë kohë, normal e falën. Nëse s'ke mundësi, atër dhejmë kështu fillimisht, ta kuptosh një gjatë të dhe gjithë kush, namazi ka kohën e vetë, nuk ka loj me kohën e namazit. Edhe ajo që pëjlon, hajtë se i bëj kompenzim kaza në kësham kretë, ajo është loj, parimisht për atë që ka mundësi me i falë në kohë. Dhe më thonë, mësë me toleru din maksimum. Ti që ka me bata në shkollë, nëse s'ke mojë dhe banë, ke shku në shkollë dhe së në ke falë drejken, ti duhesh gjdo ditë me bajt gajle drejken, me mundu me gjithë një klasë, një koridar, një dhomë, me shku prindyt, me bisedu me ata pastrus që kanë një dhomë aty ku imbajnë ato mjetët e pastrimit, që aty një se gjade me vunë, ose një dhomë ku është një klasë ku është e thatë, s'ka nxansa, gjdo ditë ti duhesh me bajt gajle, jo me marrë këtë fetfa teme edhe me thonë, rri rahatu në tash, ku që kajnë shpe e fali mas i kindis ose mas akshamit e fali drekën. Çdo ditë ti me lyp, do më thanë, mundësi të parë ku t'i jepët me falë veç farzin. Nëse nuk t'i jepët mundësia sëtë, as nesër, atër do më thanë, mas i që në shpi, e falë, njerë e falë drekën pasa i kindin. Ama çdo ditë dush me pas gajle me gjithë një zgjidhje. Nëse lyp zgjidhje, vallahi, Allahu ka me ta ban një zgjidhje, Allahu ta rujtë namazin edhe të rujtë ty.